Aktori që rresh shqiptarët Liam Nelson jep lajmin e hidhur për fansat. Aktori i njohur botror Liam Nelson ka njoftuar se do të tërhiqet nga aktrimi në vitin 2025, duke mbyllur kështu një karrierë të shquar që ka zgjatur për dekada. Vendimi i tij për t'u larguar nga skena e kinemas vjen pas viteve të suksesshme në role të ndryshme, por për shqiptarët ai do të mbahet mend veçanërisht për rolin e tij në serinë e filmave Taken. Në këto filma, aktori prezantoi një baba të vendosur që përballet me rëmbyesit shqiptar nga tropoja të cilët përpiqen të trafikojnë vajzën e tij. Ky rol krijoi një lidhje të veçantë midis aktorit dhe shqiptar vendose në mënyrë kontroverse, pasi portretizimi i shqiptarëve në film u krijua për përhapjen e stereotipeve. Kjo madje nxiti një fushatë të titulluar Taken by Albania, ku synonte të ndriçonte perceptimin dhe taftonte aktorin të vizitonte Shqiprin për të parë anën e bukur dhe mikpritëse të vendit.